isha dëgjuar për manastirin e 40 shenjtorve, ndërtuar aty, në njërën prej kodrave të qytetit të Sarandës. Madje, edhe për faktin se më pas manastiri i dha emrin e vetë qytetit. Kisha dëgjuar madje se bazilika ishte dedikuar kultit të 40 shenjtorve e që në lulëzimin e saj kishte qenë një vend pelegrinazhi në antikitetin e vonë për të gjithë besimtarët e krishterimit, e fesë së re. Megjithatë, teksa vështroi rënojat, e kam disi të vështirë të imagjinoj strukturën e STR-s. Luan Sejdini, drejtori i drejtorisë rajonale për monumentet e kulturës së qytetit të Sarandës, ka marrë përsi për këtë radhë të më shoqërojë në për këtë rënoja e të më rrëfejë gjithçka për këtë monument që jo pak ka ngacmuar fantazinë e arkeologëve dhe të arkitektëve shqiptar. Fragmentet e mbetura nga bazilika e madhe, muret dhe mbishkrimet e lashta të lëna në pesë faqet e saj në greqishtën e vjetër, të shtynë më tej në kohë. Ndërsa unë përpiqem të kuptoj diçka nga planimetria e saj, nga funksioni dhe madhështia e dikurshme e këtij monumenti. Luani më tregon këto fotografi të realizuara nga Luigi Ugolini në vitin 1930. Aso kohë, bazilika vërtet ishte e shkatëruar dhe jashtë funksioneve të saj. Por gjithsesi, muret e ruajtura me harkada të ndihmojnë për të kuptuar pompozitetin e dikurshëm të saj. Aktualisht, në një shikim të parë, bazilika e 40 shenjtorve duhet të jetë rrafshuar gati në nivelin e tokës dhe muret e qemeret e saj janë kthyer tashmë në pirgje pa formë. Rënojat ekzistuese dhe fotot e Ugolinit kanë mjaftuar sadopak për arkeologët dhe arkitektët që të mendojnë se kisha ka qenë tepër madhështore, sa ajo zinte një sipërfaqe gati 40 metër të gjatë dhe 24 metër të gjerë. Ndërkaq, pjesa nëntokësore e saj, me dhomën e relikeve, me cisternën dhe 11 qelat e ruajtura në gjendje ende të mirë, kanë gjallur jo pak kureshtjen për ta njohur më nga afër misionin dhe qëllimin për të cilin u ngrit kjo bazilikë. Manastiri i 40 shenjtorve është me të vërtet një monument i rëndësishëm, jo vetëm për vendin tonë dhe jo vetëm për arsyen se i dha shenjimin kristian qytetit së bashku me emrin, më thot Luani, por edhe për arkitekturën bizantine, nga të paktat të ruajtura në të gjithë rajonin e Ballkanit. Manastiri duket se është ndërtuar për nder të kultit të 40 ushtarëve kristian të martirizuar për besimin e tyre. E më pas, ai ka dëshirë të më tregojë për legjendën e tyre. Është quajtur i tillë për vetë një histori ose legjendë shkurtër, e cila lidhet me këta të 40 që u shënteruan në vitin 323, siç mendohet, në Armeninë, në qytetin e Sebastës, të cilët ishin ushtarë të një legjioni ushtarak romak dhe kryenin detyrat ushtarake. U kapën robër nga pjesa e popullsisë vendese, e cila nuk besonte në fenë re që kishte lindur, kristianizmin. Ushtarët ishin jo vetëm që kishin përqafuar këtë lloj feje, por që ishin të devotshëm dhe të përkushtuar për përhapjen e saj edhe më tej. U detyruan nga banorët vendas, që ti bëjmë shkurt historisë, që këta të ndronin fen, të bëhet të hiqnin dorë nga ajo që kishin përqafuar kohë më parë. Ata nuk e pranuan një kusht të tillë dhe vendosën të martirizohen. Domethënë të vuanin të gjithë persekucionin të cilët ishin angazhuar vendasit që këta të hiqnin kurrizën e tyre. I lanë të zhveshur në dimrin e acart, kuptohet, vetëm vendosja në pjesën veriore të Evropës e bënde dimrin aq të ftohtë sa vdekja ishte e sigurt, dhe këta ushtar patën një kusht që u kërkuan vendasëve që njëri prej tyre të bëhej transmetues i të gjitha amaneteve që ata do të linin. Kushti i parë ishte që këta trupat e tyre të digjeshin dhe rrobat ose pjesët e tyre të veshjeve dhe çka përdoronin të përdoreshin më vonë si relike. Ky kusht u mirë kuptua dhe nga vendasit dhe vendosën që njëri prej tyre të mbetej i gjallë në mënyrë që të përcillte lajmin tek bashkombasit e vet. Në nga dimri i acart, të 40 arritën që të vdisnin dhe prej këtij momenti fillon shënjtërimi për atë vepër që ata bën në mbrojtje
të ideve të tyre, idealit të tyre, ajo që ishte e shenjt për ta. Dhe reliket e tyre u ruajten për një kohë derisa u ndërtua një bazilik, të cilat këto relike u vendosën aty. Në të vërtetë, bazilika e ndërtuar pikërisht këtu i shërbin kultit të 40 shenjtorëve, një kult i cili u përhap në atë kohë me shpejtësi. Madje këtë e konfirmon edhe arkeologu që merret me studimin e saj, zoti Skënder Muçaj. Ky monument i kushtohet këtij kulti. Edhe kulti që është kult lindor, edhe arkitektura më tepër shkon nga ana me lindjen. Do të thënë, është pjesë e ndërtimeve të perandorisë bizantine. Do të thënë, ato ndërtime që bëheshin nga zyrat e projektimit të Konstantinopolis, por dhe kulti, me qenë se ai kishte filluar të përhapesh edhe në Evropën perëndimore, duket kërkonte edhe ai një monument kajt për masat të mëdhaja. Por, dim që kulti 40 shenjtorëve është një kult që në lindje u përhap në shumë vende që nga shekulli, duke filluar me njëherë pas sakrifikimit tyre, kurse në perëndim kulti u përhap më vonë. Më dhe është kjo periud që datohet edhe monumenti 40 shenjtorëve në Saran. Kurse gjatë mesjetës, ai është tepër i pranishëm, jo vetëm në vendin tonë, por edhe në shumë vende të Evropës. Neve kemi nga grimimet e reja që kemi bërë pranë këtij monumenti në fshatin Nivicë Bubar, kemi zbuluar në afresket e kësaj kishe skena nga kulti i 40 shenjtorëve. Dhe tregon që ky kult ishte i pranishëm edhe në këtë territor, edhe emri duket edhe emri i trashëguar se është ne kemi deri tani nga periudha paleokristiane kemi vetëm dy emra të trashëguara deri më sot. Është Shen Donati ose Ajos Donati në zonën e Çamërisë dhe Saranda që është emri i Ajo i mungon në fakt. Ne kemi trashëguar vetëm e pjesën e dytë. Ne kemi vetëm e 40 shenjtorët pa pjesën e parë, Ajo ose shenjt 40 shenjtorët. Tregon që kemi një zbratësirë në kohë që edhen, nuk e morën të plotë emrin ashtu siç duhet, por e kanë marrë, do të thotë kishë humbur funksionin, dhe kjo ka mundësi. Që të ketë ndodhur ka humbur funksionin si kish dhe i ka ngelur vetëm me emri 40. E kanë disi të vështirë të kuptoj se si Saranda, ky qytet i lashtë, shumë më i lashtë se vetë monumenti 40 shenjtorëve, ta ketë marrë emrin e ti nga kjo bazilikë. Kujtoj emrat e saj në rrjedhat e shekujve, Onhezmi, Ankezmi i përnder të babait të Eneas, Porta Eda në kohën e Mussolinit dhe Zoga në kohën e Zogut të parë. Dhe sërisht nuk di se çfarë nguliti përfundimisht emërtimin e saj me ata të 40 shenjtorët e martirizuar atje larg. Gjithsesi, kjo bazilike madhe me një planimetri unike është një shtat konësh, një kish që ka nga tre konka në çdo nef dhe një hapësi të dal që ende ka mbetur në rënoja. Si pas arkeologëve, konstruksioni i saj duhet të ketë qenë mbyllur me çatima dështore, me qemere të kryqëzuara, të mbështetura në gjysmë kupolet e shtat hapësirave. Këto ishin të dy koridore arkade të hapura me lozha në fundin e secilit, afrohet panorama e gjirit të Sarandës dhe ngushtica e Korfuzit. Një tipari dalueshim i ndërtesës ishin tre dyert e mëdha në secilën anë të mureve të gjatë të saj, të cilat të çonin nëpërmjet ekstetrave direkt në brëndësi të bazilikës. Anash tyre vargëzohen kamare në të njëjtën lartësi me to dhe si për tyre një rresht dritaresh të cilat përafrojnë më shumë me arkitekturën romake. Në përmjet dyerve, në ditët e festave të mëdha, turma të mëdha besimtarësh mund të grumbulloheshin në kish nga të gjitha drejtimet për të marrë pjesë në për liturgjit e ndryshme, dhe pastaj, ata largoheshin me komoditet në përmjet një dere të vogël në perëndim të bazilikës. Me të drejtë arkeologu italian Luigi Ugolini, gjatë ekspeditave të tjere të viteve 30, në sajtët të cilave kemi edhe këto foto të mbrekullueshme,
do të evidentonte se mënyra e veçantë e vendosjes së dritareve mund të jepte pothuajse përshtypjen e një ndërtese publike të periudhës romake, më tepër se sa të një kishe bizantine. Por edhe pse datojnë bazilikën në vitin 500, dy studiuesit anglez, Bowden dhe Mitchell, kanë pohuar në studimin e tyre atë që ka lajmëron edhe Ugolini, se dritaret dhe kamaret e harkuara shumë i japin ndërtesës një pamje romake. Fasadat e saj me ritmin e dëndur në dykate të dritareve dhe të dyerve, e ngjashme me ritmin që i mësuar ta shohim te një akuadukt romak, vështirë se mund ta inkuadrohen në zhvillimet e fasadave të bazilikave të shekullit të 5 dhe të 6, me dritare të gjëra, shpeshherë të ndara me kolona. Megjithatë, arkeologët shqiptar insistojnë se ajo është një ndërtim i Konstantinit të Madh. Bazilika është e ndërtuar totalisht me gur dhe dyshemeja e saj është e shtruar me dy lloje pllakash. Ndërsa vështroi sipërfaqen e saj, përpiqem të kuptoj hezitimin e arkeologëve shqiptar dhe arkitektëve për datimin e saj. E gjitha kjo nisur nga të dhënat që u jep atyre arkitektura e saj, ndërtimet e kohës dhe materiali i përdorur i gjithë në gur. Në këtë periudhë, në atë pjesën e paleokristianizmit ose periudhës së parë të fillesave të kristianizmit, e cili lindi me linjen e Krishtit dhe si fe deshi një periudhë kohe e cila të përqafoi dhe të shtrihej në të gjithë kontinentin dhe më gjerë kontinentit. Pra, shekujt e parë, 2 dhe të 3 janë periudha e përhapjes së kristianizmit. Pas kësaj periudhe fillojmë ndërtimi i veprave të kultit. Dhe në kohën e Konstantinit të Madh kemi një përhapje të më të gjerë të kësaj feje, njëkohësisht të zyrtarizimit të saj, por njëkohësisht edhe ndërtimit të veprave të kultit të kësaj feje. Si nga pikpamja arkitektonike, ashtu dhe nga planimetria e zhvillimit të tyre, por edhe nga format të cilat i përkasin të gjithë artit të ndërtimit të këtyre bazilikave. Pra, edhe rajoni ynë në këtë kohë kemi të datuar tashmë sinagogën e qytetit Sarandës që është e shekullit 2-4 para erës sonë. Kemi bazilikën e Sarandës që mendohet të jetë ndërtuar në shekullit 5-6 të erës sonë. Kemi bazilikën paleokristiane të Butrintit, të cilën natyrisht ju e keni vizituar dhe është e njohur, dhe kjo bazilikë në këtë territor ka i të ngusht, pra kemi tre bazilika të shekujve që fillojnë nga shekulli 4 dhe në shekullin e 6. Një periudhë kohore që tregon jo vetëm për përqafimin e fes kristiane, po tregon dhe për aftësit dhe mundësit ekonomike që ka patur rajoni për ndërtimin e këtyre veprave të mëdha, që si që shikoni nga zhvillimi planimetrik i saj, shkojnë në gjatësin rreth 20-20 metra, me gjerësin rreth 20-25 metra. Ka pas mendime të ndryshme për datimin e këtij monumenti. Më parë mendosh që ky është një monument që vjen nga Mesjeta, por me seriozitet i gërmimeve dhe studimeve, sidomos gërmimet e fundit ka treguar që ky është një monument më tepër i fundit të shekullit 5 dhe i shekullit 6. Më dhe në pjesa e më madhe e ndërtimeve janë bërë në shekullit 6. Dhe data e shkatërimit është tepër e sigurt, i takon fundit të shekullit 6, dhe pas kësaj periude, ky nuk është përdoru më. Është përdoru pjesa në ndeshme në kotë, dhe më dhe në jo si kish, por është përdoru në një komunitet murgjish, në shekullin 19, mund të jetë përdoru dhe gjatë mesjetës, por gjurëmët e këti komuniteti janë tepër të pakta. Në shekullin e 20, është përdoru kryesisht pjesa e mbi tokë, ku ka qenë vendosë dhe një kamanare, e ndërtuar me dru, ajo mund të këtë shërbyrë për sinjalizimin e përpusis, për fesat të saktuara, me qenë se ishtë në vend lartë. Dhe këto vinë vetëm nga fotografit e bërëm në Ugolini. Për një tjetër studiues, e pikërisht për Gazment Mukën, datimi i saj është më i hershëm se shekulli 6. Ai lidh atë me qerekun e parë të shekullit të 4, në kohën kur paqja e kishës së krishtere kishte dhënë frytet e saj në ndërtimet e mëdha. Për Mukën, përdorimi i harqeve të dy fisht dhe tre fisht në portën hyrëse të pjesës së nëndeshme, specifike kjo për arkitekturën romake, ndihmohet në plotësimin e vizionit mbi gërshetimin e elementeve romak me ato bizantine. Gjithsesi, ndërtimi është i periudhës së Konstantinit të Madh,
i cili në atë kohë ishte dhe autori i revolucionit arkitektonik religjioz me mbështetje zyrtare. Deri tani, dihet që bazilika është një vepër me planimetri unike të hartuar nga projektuesit e Konstantinopolis me mbështetjen e donatorëve privat. Emrat e cilëve duket se mund të jenë gdhëndur në 5 fasadat e saj. Këto mbishkrime janë tipike përdhuruesit në ndërtesat e hershme kristiane në përbligjet e Adriatikut. Keramika e trupzuar me shkronja të pandërprera, që përfshin fragmente artikuj të poqeris, datojnë si datë ndërtimi shekullin 5. Megjithatë, mbishkrimet ende nuk janë deshifruar plotësisht. Mbishkrimet të cilat janë vendosur dhe janë të dukshme në faqet anësore të bazilikës, ende nuk janë deshifruar përfundimisht, por janë formësuar në pikpamje të asaj përse janë vendosur dhe janë ekspozuar në këto faqe, ku mendohet që në të parën, në të pjesës ballore, mbishkrimin kryesor, të jetë qëllimi i përdorimit të objektit ditët e dielave, sipas vendimit perandorit Konstantin, që ditën e dielë shpalte si ditë të ceremonive fetare për fenë re që kishte lindur, ndërsa pjesa tjetër e tyre që nuk kanë kuptim të kësaj natyre, por përmenden si emra donatorësh, tregojnë atë që këta janë donatorë të cilët kanë sponsorizuar ndërtimin e këtij objekti. Në fakt ju thatë që është një nga ndërtimet më interesante në aspektin arkitekturës. Ky jo vetëm që përbën një nga rastet e ralla, që është një vepër kaq vitale, e ndërtuar bukur, e mpleksur me të gjithë terrenin rreth qarkësaj, me konfiguracion me pamjen kryesore të hyrjes nga deti, por e orientuar me apsidën nga lindja, tregon se edhe dera dyert e hapi anësore janë të vendosura karshi Jeruzalemit, varrit të Krishtit, tregon që kjo e ka patur një koncept fillestar arkitekturor të tillë që të ishte një vepër e një përmase jo vetëm të madhe, por edhe nga pikpamja e kompozimit arkitektonik të kishte vlera të spikatura. Këto vlera janë jo vetëm për rajonin, por këto vlera shkojnë të krahasueshme edhe me simotrat e saj që gjenden në Rom dhe më gjerë. E ndërsa vizitojmë të dy rënojat e mbetura nga bombardimi gjatë luftës së dytë botërore, Luani më tregon për mbetjet e garnizonit italian që u vendos këtu, për ndërtimet e mureve të mëvonshme që kanë prekur disi hapësirën e bazilikës së madhe dhe për bukurinë e nisheve të saj apo gjysmë kupolave që duket se kanë shërbyer si nxitje në ndërtimet e kishave të mëvonshme. Është me të vërtet unikale, më thon arkeologët, ndërsa unë vijoj të kërkoj ende nëpër specifikat e saj. Ngrimimet po tregojnë shumë aspekte të kësaj gjës veçantë që ka pasur ky monument. Ky duket sikur është një kopje e monumenteve të tokës shenjtë të Jeruzalemit. Dhe më tepër gjasa ka të provoj këtë që Konstantinopolja ka dashur të ketë një monument tjetër më afër perëndimit që popullsit e territorit perëndimor mos shkonin deri në Jeruzalem, por të arrinin deri këtu dhe të shikonin një tokë të shenjtë në miniaturë. Dhe ka mundësi më tepër që se kemi shumë pjesë të këtij monumenti që imitojnë pjesë të kishave të Jeruzalemit. Ka është pjesa e poshme? Jo vetëm pjesa e poshme, po edhe e pjesë që po zbulohet tani. Kemi shumë nishe që tregojnë lindjen e Krishtit e tjera me radhë, por jemi akoma herët për të thënë fjalën e fundit. Ajo, kjo fjalë e fundit mund të thuhet pas zbulimit të plotë saj, dhe pas një studimi tepër të thelluar që kërkon ky monument në përmasa kaq të mëdha dhe me veçoritë e tija kaq specifike. Specifik e manastirit të 40 shenjtorve është pikërisht pjesa nëntokësore e tij, e cila ende nuk dihet saktësisht nëse përdore nga pelegrinët për lutje, për ritualet e festave të së dielës, nisur kjo edhe nga shenjtërimi me dekret i së dielës nga perandori Konstantin, si dita e shenjtë e perandorisë, apo për murgjit. Gjithsesi, misteri i saj duket se qëndron i fshehur tek rënojat. Gërmimet arkeologjike që kanë filluar në vitin 2002 kanë nxjerrë në dritë rënojat, duke evidentuar fragmente apo detaje të rëndësishme për të arritur nga hamendjet tek saktësia e datimit dhe funksioni i saj. Po, cila është në të vërtetë arsyeja se pse u ndërtua këtu? Ja çfarë më thot Luan Sejdini.
Kjo është e vendosur në majën më të lartë të një pozicionit të kodrave që gjenden bideti. Dhe janë, dhe është i vendosur brënda një harku të qendrave të banuara. Kemi këtu në krah Lëkursin, që duhet parë me syrin e kohës, sepse ka qenë një vënd i zhvilluar dhe një i banuar. Kemi në të njëtën periud, kur flasim për shekullin e 6, kemi qytetin e Onezmit, i cili po dhe kjo ka qenë një qytet i cili kishte mjaft banor, të cilit e kishin përkjafuar këtë fe, dhe pjesën e brëndshme të fuqës e Vurgut, Mesopotamin, Finiqin, dhe një pjesë më në brëndësi, pjesën e Kaunis, e cila e frekuetonte ende dhe e kishë përkjafuar fen. Pra, kjo ishte të amam, si që të themi në gjurën populore, një vënd në vëndin e duhur, një objekt në vëndin e duhur. E ndërsa përpiqem të parafituroj diçka nga ritualet e shenjta, e kam te për të vështirë të kuptoj funksionin e vërtet të katakombit, të nëndeshëm, të quajtur shpesh nga arkeologët me emërtimin kripta. Problemi i riteve liturgjisë është te për i vështirë për pedhën paleokristiane. Grimimet e fundit të bera edhe në vendin tonë, po edhe jashtë po ben, po hedhin dritë në këtë në këtë problem, por është te për herët për të thenë se si kanë qenë këto ritet në periudën paleokristiane. Për arsye se jemi në një periudhë kalimtare, kalojmë nga një periudhë pagane në një periudhën e krishterë. Në këtë kohë nuk ishin kanonizuar edhe liturgjia, edhe ceremonit, ishin fillimet e saj dhe ishte shekulli i 6, domethënë koha e Justinianit që bëri të mundur kanonizimin e liturgjisë e të gjithë të ceremonive që zhvilloheshin në kishë. Domethënë, por dokumentat në përgjithësi për këtë problem mungojnë. Këto po e përfitojmë vetëm nëpërmjet grimimeve dhe grimimet e na kanë sjellë shumë të dhëna të reja për anën liturgjike të periudhës paleokristiane. Këto dhëna i kemi edhe nga territori Shqipërisë, domos nga kishat e Bylës janë më të ruajta se kishat tjera të kësaj periudhe. Megjithatë, duke krahasuar me Jeruzalemin, mund të mendojmë që ky ishte një vend peligrinazhi, një vend peligrinazhi për imituar vendet e shenjtë, vendin e shenjtë. Më thënë, edhe kjo ka mundësi, ato nishet që kemi zbuluar tani, më thënë, jemi në fillimet e zbulimit të tyre, ka mundësi të regojnë ato grashdin ku lindi Krishti e tjera me radhë. Por, ta shgrimimi plot, do në japin mundësira më shumë për të treguar se çfarë funksioni ato kanë luajtur. Ekzistojnë shumë hipoteza apo mendime mbi funksionin e kriptë portikut të bazilikës së 40 shenjtorëve. Gjithsesi, hyrja saj është mjaft interesante. Jemi në pjesën hyrëse të ambienteve nëntokësore të bazilikës. Pra, siç e kemi vlerësuar edhe më përpara, kjo bazilikë ndahet në dy pjesë. Në pjesën bitoksore, që zhvillon gjithë sistemin arkitekturor të saj, dhe pjesën e saj nëntoksore. Pjesa nëntoksore hyjet përmes këtij katakombi, i cili shkon drejt qelave, të cilat janë të vendosura në mënyrë elipsi, në një korridor oval, dhe që janë dhoma, ose vende, në të cilat kryen shërbime të ndryshme. Duke filluar që nga pjesa hyrëse e saj, që janë dhome relikeve, ajo që ne përshkruam edhe më përpara, që reliket e 40 shenjtorëve u vendosën pikërisht këtu, në këtë pjesë, për t'u ekspozuar ndaj besimtarëve. Ndërsa brenda, në dhomat të cilat kanë një ambient të tillë, të cilët të çon në imagjinat dhe në realitet afërsisht, në atë ndjesi që provon njeriu në një dhomë të errët, në një dhomë që imagjinon jetën e përtejme. Hyrja për në ambientin nëntokësor të bazilikës së 40 shenjtorëve për arkitektët është impresionuese. Në qeremerin e madh të jashtëm janë inkorporuar dy qemere katakombale të mbivendosura njëra mbi tjetrën në dy kate. I poshtmi shërbim për të hyrë në bazilikën e nëndeshme. Qemeret kanë formën e qemereve shkarkues, pa ndimën e mureve vertikale. E ndërsa hymë në koridorin e ngushtë oval, kamera
përpiqet të fokusojë në krah qelat. Thuaj se në të gjithë korridorin në formë ovale janë vendosur në të dyja krahët 10 qela të vogla të zbukuruara dikur me piktura murale. Ende nuk dihet saktësisht funksioni i tyre, pasi për disa, ato janë kthina me vare dhe ndenjse për familjarët që luteshin për të vdekurit e tyre. Në të vërtet, kristianët e parë i varrosnin të vdekurit në përvareza nëntokësore. Ata i jepnin rëndësi të madhe procesit të varrimit dhe besimeve të vjetra. Ata besonin se nga trupi ishte i destinuar të ringjallej më pas shpirti i pavdekshëm. Në muret e qelave dallohen ndenjset që shërbenin për uljen e familjarëve apo besimtarëve që luteshin. Pas paqes së kishës, pushoi edhe varrosja e të vdekurve nëpër katakombe. Ata përbënin më shumë momente të së shkuarës, të rrethuara me adhurim nga peligrinët e çdo vendi të kristianizuar, që vinin për të përkujtuar 40 martirët e tyre. Brenda kapelave, në ambientet nëntokësore, ruhen fragmente të pikturës funerare. Detaje të kriqit të kthyer në cepa, si dhe fragmente të pikturës paleokristiane, janë tashmë pjesë e punës studimore kërkuese e mbi të gjitha restauruese të Institutit të Monumenteve të Kulturës. Zonja Edlira Çaushi na thot: është i vetmi objekt, është e vetmja bazilikë që ka pjesën e nëndeshme të saj, pra pjesën nëntokësore. Është shumë interesante, si që mund të shohim dhe në planimetrit që kemi aktualisht, pasi të gjithë ambientet nëntokësore janë të afreskuara, pra kemi dy fazat të ndryshme afresjesh. Faza e parë mendojti përkas shekullit të 6 dhe faza e dytë mendojti përkas shekullit të 7, por akoma dhe përsa i përket pikturës, aktualisht jemi në fazën e studimeve, të bërjes së analizave, pasi faza e parë e projektit i përkiste vetëm konsolidimit, ndalimit të degradimit të mëtejshëm të këtij afresku, të një pjese të këtij afresku. Po sa i përket pjesës tjetër të afreskut, jemi duke analizuar përbërjet e tij, periudhën në të cilën mendohet që ti përkasi, sidomos për sa i përket fazës së parë të afreskut, mendohet ti përkasi shekullit të 6, vëmëre motive paleokristiane, për kjo pikturë është e përbërë vetëm nga dy ngjyra, ngjyrën e kuqe dhe ngjyrën e zezë, vëmëre disa fragmente ose pjesë shumë të vogla të ngjyrës okër dhe kryqin paleokristian mjaft të rëndësishëm, të cilën e ndjeshëm dhe në objektet të tjera. Mbi vënje, do me thënë një fazë më teshme, me ndohet që ti përkasit të shekullit të 7, është një fazë më vonshme, e cila sigurisht dhe kjo pjesërisht e zbuluar nga disa sondazhe që ne kemi bërë vitin e kaluar edhe si vjet, për të proceduar mëtej me konservimi dhe më pas me restaurimin e këtia freskut. Përsa i përket motiveve të periudhë fazës së dytë, janë disa motive me figura shenjtorësh, me disa të tjera me motive floreale dhe të tjerë. Sigurisht jemi shumë të limituar përsa i përket këtij afresku, pasi sondazhet janë vetëm fragmente shumë të vogla, nga të cilat ne kuptojmë që pjesa sigurisht janë fragmente shumë të vogla, motive floreale dhe figura shenjtorësh, por këto fragmente do të bëhen më të qarta, do të kuptojmë diçka më tepër pasi vit në ardhshëm, ndoshta me vazhdimin e këtij projekti dhe me zbulimin e pjesës tjetër të afreskut, pjesëve të tjera, pasi të gjitha ambientet nëntokësore të kësaj bazilike në atë periudhë kanë qenë të afreskuara. Për fat të mirë, një pjesë e këtyre afresqeve kanë qenë të mbuluara ndoshta edhe me gëlqere, kjo do të analizohet dhe do të kuptohet ndoshta edhe nga analizat e kimike që do të bëjmë afreskut, pasi janë shumë të rëndësishme për të kuptuar një sër faktorësh dhe për të na ndihmuar për të përzgjedhur materialet me të cilat do të procedohet puna. Gjithashtu
duke qenë ndoshta edhe një magazin, duke u përdorur si magazin në periudhën e luftës parë dhe të dytë botërore, kjo kript, kjo pjesë nëndeshme e këtij manastiri në një farë mënyre midis thojzave ndoshta mund të jetë konservuar më mirë. Dhe kjo tashti do të duket mjaft mirë, domethënë këtë do ta zbulojmë me vazhdimin e montimit të punës në rrugë vitin e ardhshëm. Kompleksi i nëndeshëm, i cili konsulton me planimetrinë e tij formën e qartë të një syri, është një vend te jeti fshet. Zimra e tij, padyshim është kjo dhom, që është quajtur ndryshe dhoma e relikeve. Aty mendohet të jenë vendosur pikërisht edhe reliket e shenjtorëve të martirizuar. Madje, e gjithë vizita e pelegrinëve synonte pikërisht këtë dhom. Ky ambient, që është quajtur ndryshe ambienti i cisternës, ndryshon shumë nga pjesa tjetër, si nga muratura, ashtu edhe nga konceptimi i harqeve. Ajo ka qenë suvatuar dhe enderuan fragmente suvaje në përmuret e saj. Me sa duket, cisterna kënaqte nevojat e kishës. Në qendër të saj mund të ketë pasur një fontan, mendojnë arkeologët, që shërbente për nevojat liturgjike, si në shumë bazilika të mëdha të Perëndimit dhe të Lindjes. Pasi ke vizituar cisternën, kthehesh pas për të kaluar në 5 dhoma të tjera, të vendosura në korridorin oval. Mes tyre, më e madhja është kjo kupol me hapësirë, që mund të jetë përshtatur disi më vonë. Edhe pse ende nuk flasin me siguri të plot, arkeologët mendojnë se pjesa e poshtme nëntokësore na përafërson prezencën e një sinagoge si faza e parë kushtuar kultit të diellit. Kjo edhe për shkak të detajeve të tjera, të pikturave dhe orientimit të ndërtimit të saj. Kompleksi i jashtëzakonshëm nëntokësor mund të rikrijojë kështu në miniatur një pelegrinazh në vendin e shenjtë, si një ndër sipërmarrjet e udhimit më të lodhshëm të pelegrinazhit në antikitetin e vonë dhe në mesjetë. Një udhtim në thellësi të tokës nëpër korridoret e errta, nëpër 10 dhomat, e afron çdo individ me dhimbjen dhe vuajtjen e Krishtit. Ndaj ky ambient mund të jetë ndërtuar këtu, edhe për të shkurtuar udhën e pelegrinit për në varrin e Jezusit. Historia nuk ndërpritet për asnjë çast. Pra, këto rite vazhdojnë me të njëjtin intensitet, e ndoshta më me përkushtim edhe tani. Si që shikon, për arsye të mbrojtjes, pasi vetë objekti është në proces të grëmimit arkeologjik, ne kemi marrë disa masa mbrojtse për të ruajtur objektin nga ato vlera, si që janë afresjet, janë brënda, si që kemi këtë konstruksion, i cili është shumë i dobët në qëndrueshmëri, kemi mbyllur me hekura, jo për të ndaluar njerëzit, për të hyrë, për të vizituar, apo se të kryer rritet, por për të mos u dëmtuar dhe kur ai të jetë në gjendje vitale që t'i shërbej pikërisht vizitorit dhe vetë banorëve të kësaj, do të jetë i hapur për të kryer dhe rritet, por edhe atë që do të jetë ana informative për ndërkohë, publikun. Ndërkohë ju më thatë që ndërkohë në gojdhënat e popullit të Sarandos ose dhe më tutje dhe më gjerë, ka dhe legjenda të tjera, ka dhe fragmente të tjera. Po, në njësësh, me çfarë lidhin ata manastirin e 46? Disa thonë për shembull, po, këto janë legjenda të lindura nga vetë populli, që këtu kanë jetuar 40 murgj, të cilët kryen rritet në shërbim të Perëndisë të tjera, të cilët u flijuan këtu. Disa të tjerë thonë që janë 40 qela, të cilët kanë qenë 40 pritërinj, jeton të cilin në një qelë e të tjera. Po këto janë gojdhëna. Ajo që është e vërtet, janë martirizimi të 40-ve, e cila është e hedhur edhe në një etyd piktorik të vetë një autori, që është vetë vëndas anagnosti, që është i qartë mënyra se si 40 kurorat që bien nga qielli vendoset mbi 40 këta martirë, që të 40 këta kanë emrin
ta një të mbetur, të stampuar në një realitet që është qyteti Sarandës. Pra, qyteti Sarandës, Saranda, vetë nga greqishtja, Saranda do të thot 40. Shpesh në përdorimin e përditshëm, quhet ajo Saranda ose shën 40. E vërteta e manastirit të 40 shenjtorve do ende kohë, do punë, e mbi të gjitha do fonde për të përballuar kërkimet e vazhdueshme, gërmimet shkencore, por ndofta edhe punën për të parandaluar erozionin e mëtejshëm e për të konsoliduar pikturën murale aq të vlefshme në të. Rëndësinë e këtij objekti e njohim shumë mirë, do ta njohim akoma më mirë me vazhdimin e punës restauruese të këtij objekti dhe zbulimin e tij. Por nga ana tjetër është shumë e rëndësishme që ky objekt evidentohet, të bëhet i vizitueshëm dhe aktualisht mund të jetë i vizitueshëm. Me ndërhyrjet që do të bëjmë vitin e ardhshëm, mendojmë që të perfeksionohet vizitueshmëria e këtij objekti dhe të ketë vizitor që të harin në kodrën e gjashtës dhe të njohin vlerat e vërteta të këtij objekti unikat. Banorët e zonës tashmë janë sensibilizuar me vlerat e jashtëzakonshme të këtij monumenti. Ata kanë kontribuar në zbulimin dhe ruajtjen e tij. Aktualisht, ata dhe jo vetëm ata mirëpresin rikthimin e këtij monumenti në një qendër të vizitueshme, pasi shumë shpejt vlerat e jashtëzakonshme të tij do të jenë në shërbim të turizmit kulturor. Janë disa monumente të një vlere të veçantë jo vetëm të rajonit për vendin tonë, por edhe më gjerë, sinagoga e qytetit Sarandës, bazilika dhe mur rrethus Jonezmit, kalaja Lëkurësit tashmë që pret dhe përcjell me mira vizitor në periudhën e verës dhe gjatë dimrit, 40 shenjtorët që dal nga dal do të hap dyert ose do të kthehet në një vend të vizitueshëm dhe tepër të lakmueshëm për vizitorët, Shëngjergji që kemi një projekt tjetër i cili do të rijetëzohet me të gjitha infrastrukturën e një manastiri dhe një manastiri të mbrojtur siç është ai. Butrindi që tashmë nuk ka nevojë për koment dhe manastiri i Mesopotamit që përbëjnë një rreze 10 km nga qyteti i Sarandës janë ato që të shtojnë optimizmin se turizmi kulturor ka një mbështetje të fuqishme, ka resurse të mëdha, por njëkohësisht ka dhe njerëz që punojnë për të shtuar këtë vlerë. Vetëm me pak vullnet, në fare pak vite, pas restaurimit dhe vlerësimit të vazhdueshëm të manastirit të 40 shenjtorve, një tjetër monument i jashtëzakonshëm do të shtohet numrit që është gjithmonë në rritje të vendeve të trashëgimisë botërore në jug të Shqipërisë të vizitueshëm nga të huajt. Është kjo trashëgimi që na përcakton identitetin, trajektorin e udhës sonë për nga e ardhmja, nga vim, ku jemi, nga shkojmë. E pra, piketat janë këtu, në rënojat e kujtesës sonë.